Jemi rikthyer sërish me fokus në këto momente tek Partia Demokratike për shkak të zhvillimeve të pritshme atje. Unë do të jem me kolegun Mari Glen. Ku me të përshëndes, Mari Glen? Të përshëndes, Ajda. Nuk e di se ti ke burimet e tua, informacionet e tua nga atje, po dhe kur je këtu her pas here në studio, madje shpesh, më surprizon, po. Sot, unë në raportimet që pata me avokatët, më thanë që do të ketë një vendimarrje e cila shkon deri në skaje që hajnë debat. Për shembull, këmbëdhëtia e orës së 12 mund të shkojë deri në bojkot, pavarësisht se ata tashmë kanë rregulluar me statut, dhe për këtë mund të më korrigjosh, deri në grevë urie. Gjithashtu më thanë që Saljani, që në orët e para të ditës është në Seli. Çfarë diti? Atëherë, Aida, fillimisht grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ka depozituar një kërkesë në Kuvendin e Shqipërisë për mbledhjen e Këshillit të Mandateve. Aha. Dhe në argumentimin që bëhet në këtë dokument, kërkohet që të mbledhet Këshilli i Mandateve për të vendosur për mandatin e deputetit Ervin Saljani, pasi kemi tashmë një vendim të gjykatës së apelit. Dhe sipas Gazmend Bardhit, kreu të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, prokuroria po ndjek procedura ekstraligjore, pasi sipas tij neni 73 i kushtetutës parashikon që nuk mund të ketë kontrole, nuk mund të ketë arrestime ndaj një deputeti pa u hequr më parë mandati i si ligjvënës. Në këtë kontekst ata Bardhi kërkon mbledhjen e këshillit. Sa i përket vendimareve, veprimeve në bashki, është e vërtet në më falë në Partinë Demokratike, është e vërtet. Duke qenë live nuk e dija këtë hapë, dhe është kjo dita po më shkonë këshu me lajmë pas lajme. Avokati më tha që, duke po duhet të shpjegojmë dhe përëve në publik, avokati më tha që shpranë Partisë Demokratike, më tha që Saljani është gati që të shmë të dërzohet dhe nuk besi se do të kërkojnë. Nga nga tjetër, kolegu Rusta më tha që po bëjnë të gjitha procedurat pas 5 ditës pritet arrestimi i ti në forma që unë zdi ti them, se mund ka komunikuar vetë edhe me prokurorët, Saljani e ka thënë dhe këtu në MCNMR. Tani, ideja është kjo, kjo procedurë është bërë dhe sa afate merë, pra se duke se qëndrimet janë hapa sapi shkojnë edhe me qëndrimet politike, radikalizimi, pra duke se ka një qëndres, nuk mund të një vendimarje që e kanë bërë aty, edhe pse juristët ndahen në interpretimin, mënyrën se si do të veprohet, kur dhe si janë afate? Shiro, Ajda, Zoti Saljani ka deklaruar gatishmërinë e tij edhe për të përballur, pra ka thënë që nuk do të shmanget kësaj përballjes. Por megjithatë, fakti që Zoti Saljani ka mbërritur që në mëngjes në selinë e Partisë Demokratike, ku duhet të kujtoj që si prokuroria, si policia e shtetit ka procedurat e veçanta për të bërë kontroll dhe për të bërë një arrestim, po them ose shoqërim në një seli të një partie. Pra kjo është një lloj akti që ka nën kuptimet e saj, besoj fakti që Zoti Saljani ka mbërritur që në mëngjes këtu. E po ashtu, kërkesa e grupit parlamentar të Partisë Demokratike që kërkon të mblidhet Këshilli i Mandateve dhe rregullorës para për të hequr mandatin Zoti Saljani para se të ekzekutohet vendimi i gjykatës së apelit që u la dje dhe urdhrit të ekzekutimit të vendimit që është bërë nga prokurori i çështjes. Sipas opozitës, po ndiqet procedura ekstraligjore. Duhet të kujtoj edhe një argument që i ka përmendur më herët edhe Zoti Saljani, që pas e reformës në drejtësi, Zoti Saljani është i vetmi ligjvënës i cili gjykohet nga një gjykatë e shkallë e juridiksionit të thjeshtë. Pasi sipas ndryshimeve që u bën nga reforma në drejtësi, ligjvënësit, drejtuesit e lartë, deputetët, ministrat janë subjekt e prokurorisë posaçme dhe gjykatës së posaçme. Ndërkohë, çështja ndaj Saljanit është gjykuar nga gjykata shkallës së parë në prokuroria e Tiranës dhe gjykata shkallës së parë në 2019-ën kur s'kishte hyrë në fuqi reforma drejtësi. Ndërkohë do duhet t'i kalonte SPAK-u pasi u bë reforma drejtësi. Ndërkohë vazhdoi në gjykatën e apelit juridiksionit të thjeshtë. Pra këto janë argumente që pretendojnë antarët e opozitës se janë të pa drejta dhe janë të pikërisht për faktin se janë të montuara
politikisht sipas tyre. Ndaj edhe po bëhen procedurat e tilla që të kërkohet pra të mblidhet Këshilli i Mandateve dhe të merret vendim sa i përket anës së procedurale dhe ligjore për zotin Saljani. Si bëhet si procedurë, nëse ata e kërkojnë sot, fiton kohë sa Saljani? Nuk varet nga përgjigja e kuvendit, sepse mund të ketë një përgjigje nga ana e kuvendit të Shqipërisë të mbidhen po sot. Por ndërkohë duhet të kujtojmë që jemi edhe në javën e gjelbër që zakonisht supozohet që deputetët janë në takime në bazë në zonat ku ata janë zgjedhur dhe në bazë kjo mund të kërkojnë ose orë ose ditën nëse gjykohet prej tyre ashtu. Pra kemi këtë situatë për momentin në anën procedurale. Tani, të ndalemi pak se të mora disa minuta për hirë të vërtetës, ndërkohë që gjithë kohës shikoj pas krave të tu që ka lëvizje, më kujtohet ajo Partia Demokratike që ka qenë gjithë kohën që zgjente, po ora 11:15 minuta është, ajo që i ka ndodhur nuk është pak, në 12 ata mblidhen. Franc Nuri, po i referohem atij, mund të kesh tjera burime, më tha pak më parë Marilen që mund të shkojnë drejt përshkallëzimit. Dhe nuk priste për një përshkallëzim të rrem, protesta e tjera e tjera, mund të jetë një ndër instrumentët, sikurse edhe e kemi diskutuar edhe në këtë studio së bashku. Por, më thot edhe këtë që mund shkojnë drejt grevës urisë. Ke komunikuar gjithë kësaj kohe në ditët, me burimet që ke, është opsion një gjë e tillë që çështja Saljani ta çoi deri në këtë pikë? Shiko, Aida, këto skenar janë diskutuar që javën e kaluar në fakt për faktin që kur mazhoranca rrezoi për herë të dytë vendimin e gjykatës kushtetuese për çështjen Xhashka. Kjo është një situatë re që çon në përshkallëzimin e aksionit të Partisë Demokratike dhe duhet të kujtoj që në mbledhjen e djeshme të grupit parlamentar fillimisht më njëherë pas vendimit të gjykatës apelit, qëndrimet e deputetëve në mbledhje si pas burimeve të mija kanë qënë me tonet e larta që duke nënkuptuar që gjithçka është politike dhe përgjigja që duhet të vinë duhet të jetë ekstra ligjore, po them politike, duke nënkuptuar që nuk duhet të ketë më jetë parlamentare si pas tyre, duhet të jenë në protest me përveç blokimit të rrugve apo të porteve të aeroporteve, si që shtënë edhe nga sekretari përgjithshëm Zoti Flamur Loka, edhe në parlament të blokohet moslejimi të blokohet jeta parlamentare atyre moslejimi i vijimit normal të punimeve dhe ka qenë dhe deputeti Dashnor Sula i cili në mënyrë të vazhdueshëm ka propozuar që të ketë një grevurie në parlament dhe të ngujon aty të mos dalin më deri në sa të ketë një zgjidhje politike, po themin pasaj. Nërko kush është tani në PD, ose gjithë kohë si ti mbrite aty nga aktiviteti që ndohë që me pak më parë, me kërën e LSHK-s, dhe bëj një pyetje në fund për atë, po duhet kuptoj lëvizjet. Shko, ishte kryesia e vogël nëse mund ta quaj në fakt, pra nën kryetar, sekretari përgjithshëm, ndërkohë ata lëvizën të gjithë bashkë, Gjekmarka, Bylykbashi, Gazbardhi, edhe Flamur Loka, lëvizën për momentin janë larguar nga selia e Partisë Demokratike, ndërkohë ka deputet të cilët futen në selinë e Partisë Demokratike për të bërë gati për mbledhjen e grupit që kanë për pak minuta, pra në orën 12, ndërkohë që brenda selisë Partisë Demokratike, siç e thash edhe më herët, është edhe zoti Saljani, pra deputeti Ervin Saljani. Tani, më duk batuta, apo dashelat kuptohet që do të ketë zhvillime në atë mbylljen dhe në komunikimin që pati me ju pak më parë, e kishte për këto zhvillime tek PD-ja, apo pret ndonjë zhvillim tjetër për ta maksimizuar idenë e tij? Pra që partitë të bëhen së bashku e të mbledhin votat, se pjenje mirë si politikan, po dhe ndoqet. Edhe si opinion të ndin, si e ke parë, Marilen? Aida, zotit Dashmir Shej, nja prej disa muaj është tashmë, duket që ka një distancim nga opozita e bashkuar, po them, nga Partia Demokratike, Partia e Lirisë, dhe po, nga Sali Berisha, por bashkë me aleatët e zotit Berisha. Është i distancuar, ka qenë në studio që nuk bashkë punon.
Po, por me këta është edhe janë edhe tjerë, dhe Agron Duka dhe Fatmir Mediu, pastaj edhe rrjedhi mishte është shkëputur prej tyre. Duhet të kujtoj gjithashtu që në vazhdim e kësaj që zoti Shehi ka qenë kryetari grupit parlamentar ku ishte edhe zoti Mediu dhe zoti Duka, dhe për shkak të qëndrimeve të tij më pas ai u shkarkua, po them, dhe tashmë është Agron Duka kryetari i tyre. Pra ka një distancim, një ftoje në fakt. Dhe kur u pyet sot në lidhje me protestën të cilën tret Partia Demokratike, ai ishte disi skeptik, sepse tha politikisht në lëvizja e tij, pra partia e tij mbështet reformën në drejtësi, mbështet edhe drejtësinë dhe nuk e gjykon të arsyeshme që të kishte një protestë sipas tij për vetëm sepse dënohet një deputet i Partisë Demokratike. Ai sipas tij duhet të ndiqen procedura ligjore për të mbrojtur e të tjera. Ndërkohë sipas tij është i gatshëm të dalë në protestë në demonstrata, por për çështje të tjera, siç ishte rasti për të cilin ata dolën sot në konferencën për shtyp për nismën për krijimin e shtetit Bektashi në Shqipëri, të cilin e kundërshtuan dhe thanë se nxit konflikt ose përçarje në bashkëtesën fetare në Shqipëri. Edhe sa i përket një tjetër nismë ose nisme të opozitës që kërkon Via Kushi, që është caktuar për qeveritë teknike për të organizuar zgjedhjet parlamentare të 2025-s, gjithsesi sipas Shehit sërish tha, nëse do të ishte sinqert e mbështes me të dyja duar, tha ai, por ishte skeptik dhe tha që edhe ajo e 2017-s, por edhe dy qeveritë teknike të mëhershme në fillimet e pluralizmit, sipas ti nuk ka prodhuar ndonjë efekt të rëndësishëm në Shqipëri. Ndaj është skeptik e se do të ndodhë një gjë e tillë edhe nëse do të krijohet një qeveri teknike për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Të shohim, ndërkohë është e vërtet Mark Lente kë Partia Demokratike të ndalem tani që pas më jep pra mundësinë do shtatë pak sekonda të pyes. Ata e kanë bojkotuar një herë parlamentin, u gjetë formula, i provuan të gjitha mekanizmat, po me protesta kombëtare, pastaj me bojkotin e parlamentit, me atë koston e madhe që patën rikthimin në normalitet. A e kanë në statut apo jo që nuk mundet që të bojkotojnë, sepse ndodhi dhe me djegën e mandateve, nuk e di nëse është kjo pik, apo është diçka tjetër, ti e di më mirë, po që kur do gjënë mandate që Meta Berisha s'kanë qenë dhe akord, nuk e bëjnë më këtë, ose nuk kanë apsirë, më së futë për shumë në zgjedhje, nuk e di nëse bëhet fjalë për këtë që i penalizon dhe ridikue, kanë bërë me statut? Në statutin e Partisë Demokratike, Aida flitet për që nuk lejohet bojkotimi i zgjedhjeve. Pra, që çfarë ndodhi në 2019-ën me djegjen e mandateve, mos marrin pjesë në zgjedhjet lokale, Partia Demokratike pas konit themelimit e vendos statut që nuk do të ketë më bojkot dhe bojkot e kam fjallën djegje mandatësh dhe mos marrë pjesë në zgjedhje. Në këtë aspekt, ndërsa ajo që farsinohet dhe që farsh diskutuar në grupin parlamentar dhe në kryesinë e Partisë Demokratike, është që blokimi i jetës normale parlamentare. Pasi, e përmëndur edhe nga Zoti Berisha, kryeministri Idi Rama si pas ti, e ka nisur fushatën elektorale për zgjedhjet e 2025-ës, duke ndjekur një procedim penal ndajti, pra duke mbajtur të izoluar liderin e partisë kryesore në opozit, pra zotin Sali Berisha, duke ndjekur një procedim penal për Fatmir Mediun, për zotin Meta, pra pothuajse për të gjithë liderët e partive opozitare. Kjo si pas ti është dirigjuar nga, pra veprimet e drejtësisë janë të dirigjuara nga kryeministri Edi Rama, ndaj kërkojnë veprime ekstra politike, pra si që janë ato që bojkoti, protesta, për të pasur një zgjidhje, pra në mënyrë që të dëshmojnë qytetarët ato përkënaqësit të cilat bëhen në koordinim si pas opozitës nga drejtësia dhe qeveria. E qartë, e kleru, po të falenderoj, do shta rrëth orës 12, më kemi tjera detaje, pra të se çfarë po ndodhë, pikërisht se fokus, si sytë janë këthyre atje, sot të kuatër të kësaj vendimarje dhe përshëndes, dhe pse do shta do t'ishte dita e që t'na bashkohesh me panel të unorën 12, po jemi pritur edhe nga Selia e Partisë Demokratike. Falim derit, pun të barë. Do t'i përcjellim nga tereni sot ka.
Të mirëpresim me detajet. Faleminderit edhe një herë.